Një furë 300 vjeçare në qendrën historike të Gjirokastës që ka mbajtur qyteti në ditët më të vështira, duket se po përjeton pandeminë e koronavirusit në prag të festave të fundvitit. Pjekja e ëmbëlsirave tradicionale është si në asnjë vit tjetër në numrin më të ulët dhe qytetarët po shpenzojnë gjithnjë më pak, thot Silvana Shehu. Zakonisht deri do të thënë në këtë kohë që jemi tani si sot, mund të kisha pjekur një 60-70 baklava. Deri tani kam pjekur 9 copë. Për më... Kriza ndihet. Shumë, ja shmase. Kriza ndihet shumë. Zonja Sheo thot më tej se nuk ka parë vit më të vështirë në këto 13 vite që vazhdon traditën e të parëve me gatime tradicionale në këtë furë në pazarin historik të qytetit. Me ka që vite sa kam këtu kish më i keqi. Nuk ndihet fare se ka atmosferë festa shaska. Fare, nuk. Krizën e fundvitit e ndjen më shumë hotelet që nisën të shtoheshin viteve të fundit në Gjirokastër, veçanërisht në qendrën historike. Qazim Tuqi, një nga supermarketit në këtë fushë, thot se nuk ka rezervime për festat, megjithëse hotelet qëndrojnë të hapura. Po ne nuk është se kemi rezervime, të themi të drejtën, Gjirokastra është pak e vagët. Duhet të kishim më shumë entuziazëm, më shumë pritje kishim, se është bërë dhe shumë e bukur, qyteti është zbukuruar në një mënyrë shumë të bukur, s'ka qenë ndonjëherë i zbukuruar kaq bukur. Ne mirëpresim, hotelet në fakt janë në punë, janë të hapura, ne punën tonë e bëjmë. Mikpritjen tonë po themi se kemi nga më e mira në gjitha qytetet, ne punojmë me shpirt, po e vakët është mos, jemi entuziast, nuk jemi shumë entuziast. Zoti Tuqi thotë se janë në mjaft sfida, jo vetëm nga pandemia, por edhe për shkak se këtë vit kanë bërë përpjekje të mos t'i ndalin investimet me shpresën se situata do të përmirësohet. Ky ishte nga vitet më të vështira, unë vajta 13 vjet që punoj me këtë punë, familjarisht. Dhe ky ishte nga vitet më të këqija që ne në fakt ishte botërore, po Gjirokastra e vuajti, domethënë, ne jemi edhe me fazë investimesh, menduam që të zhvilloheshim, po ishte vit i vështirë, me thënë të drejta. Krizën e blerjeve ndeshin edhe bizneset e punimeve tradicionale, ku sigurojnë të ardhura 10 gra dhe vajza që kryejnë punime dore. Alma Dhrami, që merret me shitjen e suvenireve, thot se viti është i vështirë, por ata nuk i kanë lënë optimizmi. Janë bërë përpjekje për ngrohjen e atmosferës, thot ajo, sidomos mbrëmjeve për t'i dhënë jetë qytetit. Të dhëna zyrtare në Shqipëri flasin se prurjet e të huajve në 11 muajt e këtij viti ranë me rreth 60% në krahasim me një vit më parë. Bllokimi i kufive dhe frika e infektimit nga koronavirusi i ktheu qendrat historike në disa nga qytetet tradicionale në Shqipëri në zona të zbrazura, duke varfëruar ekonominë e dhjetra familjeve që jetonin me shitjet e vogla në tregun turistik. Për Zërin e Amerikës, nga Gjirokastra, Raymond Kola.